السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Kundërshtimi ndaj Hazret Mesiut të premtuar alayhi salatu wassalam po bëhet që nga koha kur ai ende nuk e kishte themeluar xhamatin dhe ai as nuk kishte marrë bejtin. Edhe muslimanët, edhe jo muslimanët bën çmos për ta kundërshtuar atë dhe vjojnë ta bëjnë. Tani në front janë më shumë janë muslimanët. Por megjithatë Zoti i Madhërisëm vijon ta zgjeroje xhamatin e tij. Me bekimin e Zotit, xhamati është themeluar në 209 vende të botës, sidomos në vendet islamike, si që thash, kudo që ka kundërshtime, madje në kudo ku njerëzit po interesohen për xhamatin, njerëzit po bojnë strategji për ta kundërshtuar xhamatin. Disa politikan në ndikimin të hoxhallarëve, madje edhe disa efektiva të policisë edhe të gjykatës bëhen pjesë të tyre. Këto ditë, si që kam thënë edhe në hutbet e kaluara, që në Algjeri Ahmedianët po persekutohen. Edhe gjyqtarët po thonë, gjithashtu edhe organet policore po thonë që nëse pra u drejtohen Ahmedianëve duke thënë se nëse ju do të hiqni dorë nga Mirza Ghulam Ahmedi, edhe do të pohoni se ai është gënjeshtar dhe ai nuk është Mesi i premtuar, madje nauzubillah është agent i forcave kundra islame dhe ai ka mbështetje të vendeve jo islamike dhe ishte ngritur pikrisht nga ato vende, sidomos nga Anglia, atëherë ne do t'ju lirojmë. Për ndryshe, ata thonë se bëhuni gati për burgim dhe për gjoba të rënda dhe pastaj japin vendime të rënda kundër Ahmedianëve duke i futur në burg dhe duke prerë gjoba shumë të rënda.
aq sa që aty në përgjithësi ahmedianët janë të varfër dhe ata nuk kanë mundësi t'i paguajnë ato gjoba. Pra ne të gjithë duhet t'i kujtojmë këta ahmedian të pafajshëm në lutjet tona. Zoti u dhënë forcë dhe i liroft nga këto persekutime, nga kjo dhunë. Po ashtu duhet t'i kujtojmë në lutje edhe ahmedianët e Pakistanit, edhe atje këto ditë, sidomos në Punjab, persekutimi është po bëhet në mënyrë strategjike. Në vendet islamike, çrregullimi që është i përhapur vetë në vendet islamike, ku një vend është përkeqësuar në marrëdhëniet e tij me vendet e tjera, por një njeri të mençur, kjo gjë është e mjaftueshme për të nxjerrë në përfundimin se në këtë gjendje Zoti i Madhërisëm patjetër që do t'i dërgonte dikë për përmirësimin e umetit Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, dhe ekzistojnë edhe profecitë, dhe vetë profeti sallallahu alaihi wasallam kishte parashikuar ardhjen e një shërbëtori të sinqert të tij. Edhe muslimanët në këto rrethana e kanë për detyrë ta kërkojnë atë, sidomos tani kur shumë nga shenjat e ardhjes së tij janë përmbushur dhe vijojnë të përmbushen, dhe ato shenja që janë të lidhura me ardhjen e Mesihut të premtuar alayhi salatu wassalam. Pra është kjo e vetmja rrugë e cila mund t'ja sjellë madhështi edhe një herë umetit të Islamit, pra rruga e pranimit të Imam Mehdiut. Mesihu premtuar sallallahu alaihi wasallam në një vend thotë: dijeni se premtimet e Zotit janë të vërteta. Ai sipas premtimit të vet ka dërguar një alarmues në botë. Bota nuk e pranoi atë, por Zoti do ta pranojë patjetër dhe do të vendos vërtetësinë e tij me sulme shumë të ashpra. Thot: unë sinqerisht ju them të vërtetën që unë kam ardhur si Mesi i premtuar sipas premtimit të Zotit të Madhërisëm. Daq më pranoni, daq më refuzoni, por asgjë nuk do të ndodh me refuzimin tuaj. Zoti i Madhërisëm ka vendosur. Do të bëhet ajo që ka vendosur Zoti i Madhërisëm. Mesihu premtuar Islam thot që është shumë e qartë që Zoti i Madhërisëm më ka dërguar si të dërguar dhe Mesih të premtuar. Ata që më kundërshtojnë mua, ata nuk më kundërshtojnë, por kundërshtojnë Zotin e Madhërisëm. Prandaj kundërshtimi ndaj xhamatit është një pjesë, është diçka që ata po bojnë kundër dëshirës, kundër vullnetit të Zotit të Madhërisëm. Dhe këto kundërshtime nuk i kanë bërë dëm as sa fije floku xhamatit, as në të kaluarën e as tani. Ndihma e Zotit ishte me Mesihun premtuar sallallahu alaihi wasallam dhe vijon të jetë me të. Dhe ne kemi parë që armiqt janë shpartalluar me planin e Zotit të Madhërisëm. Ata bojnë kundërshtim në një vend, Zoti i Madhërisëm në hap 100 vende të reja për të bërë tabligh, për të përhapur emrin e xhamatit. Në Algjeri ata në mendimin e tyre kanë tentuar të japin fund xhamatit. Gazetat, mediat e ka përhapur mendimin e hoxhallarëve në të gjithë Algjerin. Pra lajmet kundër xhamatit. Dhe edhe gazetat kanë bërë çmos për ta kundërshtuar xhamatin, por pikërisht kjo u bë mjet i përhapjes së xhamatit. Tani xhamati në Algjeri nuk është një xhamat i vjetër, por për shkak të këtij kundërshtimi, jo vetëm që ahmedianët po forcohen,
u hapen edhe rrugët e përhapjes së xhamatit. Ahmedianët e Algjerisë më shkruajnë që ne ishim të shqetësuar që si do ta bëjmë tabligh në këtë vend, në këtë shtet. Ishte dëshira e tyre e zjarrt që ta përhapnin xhamatin. Por Zoti i Madhrishëm, duke e sjell këtë kundërshtim nga ana e kundërshtarëve, vetë ka hapur rrugën e tabligut. Sigurisht, ata njerëz që janë në ndikimin e hoxhallarëve po marrin një ndikim negativ, por ka plot të cilët interesohen dhe janë shumë në një numër të madh që dëshirojnë të dinë se çfarë është Ahmediati dhe cilat janë deklaratat e Mesiut të premtuar alayhi salatu wassalam. Dhe ata edhe po interesohen. Mesiu premtuar alayhi salatu wassalam këtë tha që kundërshtimi, thot, literatura që shkruhet në kundërshtim me xhamatin, ajo thjesht do të krijojë nxitje, do të bëjë nxitje që njerëzit të lexojnë literaturën tonë, duke treguar se kjo ishte koha e ardhjes së tij dhe ai ka ardhur me caktimin e Zotit të Madhrishëm në mënyrë që varka e Islamit që po lëkunde të marrë drejtimin. Ai thot që argumenti më i fuqishëm i një të dërguari apo një profeti apo një reformatori është koha në të cilën ai vjen, që ajo kohë pikërisht është e ardhjes së tij. Ai thot, betohuni në emër të Zotit edhe më thoni mua, a nuk është kjo kohë kur në qiell të bëheshin përgatitje për triumfin e Islamit? Vetë ne dëgjojmë, lexojmë deklaratat e dietarëve musliman, të cilët pohojnë që pikërisht është kjo kohë kur duhet të kemi një lider, duhet të vi një reformator, duhet të vi dikush. Por ata gjithashtu thonë se nuk do ta pranojmë Mirza Ghulam Ahmedin, le të vi dikush tjetër përveç këtij. Por ai që deklaron se është prej Zotit, atë e refuzojnë. Madje armiqësohen me të. Këta pra të ashtu quajtur dietar. Edhe këtë gjë po bëjnë edhe në vendet e tjera, siç u thash, sidomos në vendet islamike. Por nga ana tjetër shohim që ne Zoti i Madhrishëm dëshiron që emri i xhamatit të përhapet anë mban botës. Edhe për këtë ai po na hap rrugët. Dhe qindra mira njerëz çdo vit hynë në xhamatin musliman Ahmedia, dhe kjo është dëshmia që tregon se ndihma e Zotit është me xhamatin musliman Ahmedia dhe me Mesiun e premtuar alayhi salatu wassalam. Ka shumë të cilët më shkruajnë ngjarjet e tyre që duke treguar se si ata janë bërë Ahmedian, dhe kur i lexon ato habitesh se si Zoti i Madhrishëm i përgatit terrenin për njerëzit e sinqert që ata të antarësohen në xhamat. Disa ngjarje do t'ju tregoj këtu. Ngjarja e parë që po ju tregoj është pikërisht nga Algjeria. Siç ju thash, atje ku po bëhen persekutime në mënyrë të ashpër. Zotria në fjalë nga Algjeria thot që përpara se të dia për xhamatin, shumë përpara thot, madje kam parë në ëndër që un kam qenë në një radhë shumë të gjatë ku në fund të asaj qëndronin dy njerëz, dhe secili prej nesh që ishte në radhë, kur përfundonte tek ata dy njerëz, takonte njërin që ishte në krah të djathtë me shumë dashuri dhe pastaj fute në një sallë. Kështu që secili prej tyre, pra sot ajo radhë ishte për të takuar njërin prej atyre dyve që ishin atje. Unë kur po shikoja habitesha se përse njerëzit po takonin pikërisht me njërin prej atyre dyve, edhe pse nuk e takonin tjetrin. Kur më erdhi radha, shikoj që në krah të maj qëndroni një burr me
me mjekër të me flokë të zi, ndërsa në krah të djath me flokë të bardh. Kështu që kur më erdhi radha, unë i zgjata dorën atij që qëndronte në të majt, mirëpo ai më tha që të jepja dorën këtij që ishte në djath, edhe më porositi, dhe nga që kisha dashuri të veçantë edhe me atë që kisha të majt, mua më lindi dashuri edhe për këtë tjetrin, edhe me njëherë e përqafova duke zbatuar porosin, edhe aq shumë më ndikoi kjo sa që edhe sot e kësaj dite nuk mund ta harroj përqafimin edhe buzëqeshin e atij personi. Pas shumë kohe fillova të shikoja kanalin e xhamatit në gjuhën arabe MTA, edhe pash njëherë një fotografi të Mesiut të premtuar alayhi salatu wassalam, edhe më pas pash edhe fotografin time, domethënë duke më drejtuar mua shkruan, edhe atëherë për mua gjithçka ishte qartë, sepse aty njëri ishte Hazrat Mesiu premtuar alayhi salatu wassalam, i cili më thoshte mua të jepja dorën kalifit të kohës, dhe pas kësaj unë kontaktova xhamatin përmes internetit, bëra disa pyetje, pasi i mora përgjigjet, bëra betin. Një tjetër zotëri, duke dëgjuar ngjarjen e tij, na duket sikur Zoti i ka vënë rreth atij që ai të antarësohet në xhamat. Ndoshta ose me siguri Zoti i Madhërisëm ka pëlqyer diçka tek ai. Ai është nga Egjipti, Abdullah Sahibi. Ai thotë që përmes MTAs, përmes kanalit të xhamatit jam njohur me xhamatin. Një emision Al-Hiwar Al-Mubashir më pëlqente shumë, por unë nuk mund të pranoja dot të qenit profet, të themeluesit të xhamatit dhe faktin që ai mori shpalljet, pra komunikoi me Zotin. Unë vazhdimisht e shikoja këtë program dhe pastaj vazhdimisht u përpoqa që ta kontaktoja, sepse i programi ishte live. Mirëpo asnjëherë nuk bëhe kontakt për shkak të rrjetit të dobët, dhe kisha vetëm një qëllim, një pyetje, dhe përgjigjen ndesha me po ose me jo. Edhe pyetja ishte që themeluesi i xhamatit a ishte i pastër siç kanë qenë profetët e mëparshëm, dhe së dyti a ka marrë shpallje ai? Edhe ai thotë që po të më jepnin përgjigje me pohim, unë kisha vendosur që ta fshija atë kanal nga lista e televiziorit tim, sepse unë e dija që pas Muhamedi sallallahu alaihi wasallam nuk ka më komunikim me Zotin dhe çdo kush që do ta deklarojë një gjë të tillë është gënjeshtar. Por ishte planifikimi i Zotit që asnjëherë nuk kam pasur sukses të bëja kontakt me xhamatin përmes këtij emisioni. Si rrjedhoj, vijoja të shikoja kanalin e xhamatit, edhe më në fund mu zgjidhet edhe çështja e Khatamun Nabiyinit, dhe aq sa në fund nuk kisha asnjë rrugë dalje përveç se ta pranoja Mesiun e premtuar alayhi salatu wasalam. Kështu që i dërgova letrën e bejtit, dhe pas bejtit desha të dërgoja këtë lajm njeriu më të ngushtë që kam, dhe kështu që zgjodha shokun tim më të ngushtë, për të cilin unë kisha idenë se ai do të më dëgjonte, do të më mirëkuptonte. Ai kur i dhash atij mesazhin e Ahmediatit, ai papritmas u zemërua kaq shumë saqë filloi të fyente personalitetin e Mesiut premtuar Islam përpara meje. Unë shumë i shqetësuar, shumë i lënduar, me këmbë të pak kënaqur po kthehesha te shtëpia ime, edhe kur mbrita në shtëpi e hapa kanalin MTA dhe aty po bëhej recitimi i Kuranit, edhe ishte recitohej ajeti i Kuranit, fa in kadhabuka faqad kuzziba rusulun min qablik ja'u bil bayinati waz zubur wal kitabil munir. Domethënë, nëse o profet, nëse të kanë quajtur ty gënjeshtar, atëherë dije që edhe profetët para teje janë quajtur gënjeshtar.
Dhe edhe pse atyre u erdhën shenja, u erdhi Zeburi dhe u erdhi libri i ndritur. Me të dëgjuar këtë ajet, unë fillova t'i dërgoja selavate me shumë sinqeritet profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam dhe u binda që ky është një mesazh nga Zoti i Madhërisëm për mua, që nuk është diçka e re. Dhe e njëjta gjë do të ndodhte me Mesiun e premtuar alaihi salatu wassalam. Dhe gjithashtu ishte mesazhi që pavarësisht nga kundërshtimi kaq i ashpër, caktimi i Zotit është që profetët ngaznjejnë dhe edhe Mesiu premtuar alaihi salatu wassalam do ta ngaznjejë dhe pikërisht ky do të përbënte argumentin e vërtetësisë së tij. Pra me këtë ajet unë rash në sejdë falënderimi dhe duke falendruar Zotin që ai më bëri ahmedian. Shikoni, Zoti thot, shikoni se një njeri të sinqert Zoti e shpëtoi dhe një tjetër i cili nuk ishte në atë gjendje, ai nuk arriti të tërheqte bekimin e Zotit të Madhërisëm ende. Dhe jo vetëm kaq, edhe fye personalitetin e Mesiut premtuar sallallahu alaihi wasallam përpara një ahmediani. Ndërsa këtë që i dha bekimin e vet krijoi mundësi që ai të qetësohej. Pastaj një tjetër ngjarje është një zonjës e cila e pranoi xhamatin pavarësisht se ajo kishte përshtypje të si gjithë muslimanët e tjerë rreth xhamatit, madje ajo nga që në Afrikë dhe aty shumë organizata terroriste janë përhapur, kishte krijuar përshtypje se mos vallë edhe ky xhamat vjen nga këto organizata. Ajo quhet Hami Fadi dhe jeton në një fshat në të Guinis. Thot që një muallim erdhi në fshatin e tyre dhe bëri tabligh për xhamatin dhe e ftoi edhe këtë zonjë që të merrte pjesë në xhelse salanën e xhamatit. Ajo ishte bërë gati, nga që ishte e pasur edhe pse jetonte në fshat, bëri gati edhe makinën mbushi me benzinë dhe do të shkonte për të marrë pjesë në xhelsen e xhamatit. Mirë, po në fund e anuloi vetëm nga frika se mos vallë do të ndodhte ndonjë ngjarje terroriste, por edhe nuk shkoi. Dhe më pas filloi të lutej, o Zot, nëse këta janë njerëz të sinqertë dhe të drejtë, atëherë bëje që ata të kthehen prapë në fshatin time. Ishte caktimi i Zotit që xhamati ka pasur domethënë në mënyrë të paplanifikuar vizitoi fshatin e tyre dhe përsëri bëri tabligh dhe ajo duke e parë antarët e xhamatit u përlot edhe e pranoi xhamatin. Disa njerëz Zoti i Madhërisëm i bekon në atë mënyrë që u jep edhe bereqetin në pasurinë e tyre, edhe pastaj u mundson që ta pranojnë të dërguarin e tij, por ama ky nuk është kushti. Disa njerëz nëse thonë se nëse Zoti do të më bëj këtë dobi, atëherë unë do të pranoj xhamatin. Ata duhet të dinë që pranimi i xhamatit nuk është ndonjë favor as ndaj Zotit dhe as ndaj Mesiut premtuar alayhi salatu wasalam, por është një mjet për të përmirësuar botën dhe ahiretin e vet. Dhe për këtë arsye duhet të pranosh mesazhin e Zotit dhe mesazhin e të dërguarit të Zotit. Sidoqoftë, është një ngjarje që tregon një gjë të tillë, se siç u thash, se Zoti nëse dëshiron të bekojë dikë në këtë mënyrë, është vullneti i tij dhe e bekon dhe ja pranon edhe dëshirën. Amiri i xhamatit Gambias thotë që në provincën Niabini jeton një grua Santa, zonja Santa, e cila ishte kundërshtare e ashpër e xhamatit. Sa herë që përmendej xhamati, ajo ashpërsohej dhe përdorte një gjuhë urrëtëse ndaj xhamatit dhe thoshte se ahmedianët janë qafir
Edhe thoshte se jo vetëm ata, por edhe ata që kanë lidhje me ta bohen qafir. Ajo ishte bujqe dhe në vitet e kaluara ka pasur humbje të rëndë në bujqësi, hynte krimbi edhe ajo nuk kuptonte se çfarë ndodhte. Një grua ahmediane shkoi tek ajo dhe i tha që shiko, që kur ke filluar ta kundërshtosh xhamatin, ke pasur këtë humbje dhe nuk ke asnjë bereqet. Dhe për këtë arsye, hiq dorë nga kundërshtimi i xhamatit dhe pranoje xhamatin. Kështu që ajo e kuptoi dhe mendoi që hajde do bëjmë këtë provë. Kështu që ajo e pranoi xhamatin me gjithë familjen e saj, 8 veta. Dhe më pas ajo pa që me të vërtet bujqësia e saj jo vetëm që lulëzoi, edhe madje ajo ka pasur një djalë të ri i cili ishte larguar pra si emigrant edhe nuk gjente se ku ishte, edhe u bë kontakt dhe u vërtetua që ai gjende në Itali. Kështu që kjo ishte ajo ngjarje që Zoti e ka shpëtuar atë dhe ajo tashmë u thot gjithëve që nëse dëshironi shpëtimin pranojeni xhamatin. Misionari i xhamatit Benin shkruan që një natë filloi një stuhi dhe rreshje kaq të forta sa që një mur i shtëpisë së xhamatit ra. Dhe misionar sahibi thot që unë kisha frikë se edhe muret të tjera të mos rrezoheshin. Atëherë ati lindi një ide, një lutje, një ndjenjë, edhe ndjenja e tilla u vin misionarëve të xhamatit. Dhe ai ju lut Zotit, o Zot, këtë humbje që u shkaktua objektit të xhamatit ktheje në përparimin e xhamatit. Të njëjtën natë, në orën 12 afërsisht të natës, dikush e mori në telefon dhe i tha, cili quhej Muhammed, dhe tha që jam nga një fshat që quhet Buqa dhe dëshirojnë antarët e këtij fshati dëshirojnë të pranojnë xhamatin. Të nesërmën ose pas pak ditësh misionar sahibi vizitoi fshatin i cili ishte 110 kilometra larg qendrës së xhamatit dhe aty ku u bë takime me për tabligh, pra dhe gjithsej 198 veta e pranuan xhamatin. Dhe sot ata janë të fortë ndaj xhamatit pavarësisht nga kundërshtimet e ashpra që kemi ndaj hoxhallarëve. Nga Gjermania, misionar sahibi shkruan që një familje siriane që prej një viti janë të njohur me xhamatin dhe morën pjesë edhe në xhelset sërane e Gjermanisë, e pan atmosferën e xhelses dhe u habitën. Mirë po akoma nuk kishin pranuar xhamatin, nuk i kishin bërë bejtin. Vetë kjo familje thot që nga që ata kishin ardhur nga rruga e Italisë, avokati i tyre u kishte thënë që çështja e tyre është e dobët dhe ka mundësi që Gjermania t'i kthente puna në Itali dhe kështu që morën pjesë në xhelsa edhe pas kësaj ata ishin në pritje nga çasti në çast që të vinte një letër nga gjykata që ata të ktheheshin në Itali. Por sa u kthyen nga xhelsa, në shtëpi gjetën letrën e gjykatës dhe e cila thoshte që ne e dim që ju keni ardhur nga Italia, por duke ditur se ju jeni sirian edhe jeni në vështirësi, ne kemi vendosur që ju të mos largoheni nga Gjermania edhe këtu të jetoni. Kjo për këtë familje ishte një mrekulli dhe bashorti i tha bashortes së vet që kjo është një bekim për shkak se ne morëm pjesë në xhelsën e xhamatit Ahmedia. Pas kësaj ata duke parë vërtetësinë e xhamatit në këtë mënyrë e pranuan xhamatin dhe bën bejtin. Zoti ka mënyra të çuditshme për të udhëzuar njerëz drejt rrugës së tij. Disa njerëz kujtojnë sepse shumë ngjarje ka të tilla nga vendet afrikane. Disa njerëz mendojnë se aty tabligh është një punë e lehtë dhe njerëzit shumë lehtë pranojnë xhamatin, por nuk është e vërtetë kjo. Edhe ata mendojnë sepse në Afrikë njerëzit janë të varfër edhe ata kanë më të lehtë të pranojnë xhamatin, por nuk është kështu. Ata kanë vështirësi të ndryshme. Ata janë të rrethuar në bidate,
në tradita të vendeve përkatëse, edhe në këto tradita vetë të ashtu quajturit dietar të atyre vendeve i kanë lidhur për të marrë bukën e tyre. Pra njerëzit, dietarët e atyre vendeve i kanë lidhur njerëzit në bidate, në tradita të ndryshme në emër të Islamit. Dhe kështu krijuan një farë identiteti të tyre dhe njerëzit e këtyre vendeve i kanë të vështirë të heqin dorë nga identiteti i tyre i krijuar nga të ashtu quajtur dietar. Edhe në këtë mënyrë kur shkon fjala e xhamatit, ata e kundërshtojnë akoma më shumë sepse u duhet të heqin dorë nga shumë nga traditat e tyre. Megjithatë, Zoti i Madhërisëm hap rrugët nga mënyra të ndryshme dhe u jep mundësi misionarëve të xhamatit edhe që të bëjnë tabligh në mënyrën e duhur. Nga Ivory Coast, pra nga bregu i fillishtes, misionari i xhamatit shkruan që një misionar lokal shkoi në një fshat për të bërë tabligh ku 15 veta e pranuan xhamatin bashkë me imamin e atij fshati. Ai imam mori pjesë edhe në Xhelsa Selanën e bregut të fillishtes, e pa xhamatin nga afër dhe u gëzua shumë dhe pastaj paraqiti dhuroi xhamatit një truall të tij për xhamin. Mirpo ata ishin në jurisdiksionin e një imami më të madh të një qyteti dhe në atë fshat nuk falej namazi i xumas dhe arsyeja ishte që imami kryesor ende nuk ishte ardhur në xhamin e tyre dhe nuk kishte therrur ndonjë qingj apo ndonjë lop, sepse vetëm pas kësaj ata do të ishin të pagëzuar të fillonin namazin e xumas. Pra kjo ishte tradita e tyre që vetë dietarët e tyre vendeve kishin krijuar. Imami i vogël që pranoi xhamatin tregoi këtë arsye se pse nuk e falnin xuman. Xhamati u tha që kjo nuk ka asnjë arsye, ju duhet të falni xuman. Kështu që ata kur shkuan dhe biseduan me antarët e fshatit, pra banorët e fshatit, e thanë se ne duhet të falim xuman, sepse në hadith thuhet që një njeri që nuk fal xuman 3 herë rresht, 3 javë rresht, atij lind një pikë zezë në zemër. Por ata nuk e pranuan dhe thanë se jo, ne do ta falim namazin vetëm kur të vi imami i madh dhe të therrë në një qinj apo në një lop. Për këtë arsye, Ahmedianët bashkë me këtë imamin e vogël filluan të falnin xuman në një vend tjetër, në një dhomë të vogël. Aty filloi kundërshtimi dhe jo Ahmedianët filluan të kundërshtonin ashpër xhamatin. Për këtë arsye, misionari i xhamatit bashkë me presidentin e vendit dhe me disa ahmedianë të tjerë vizituan fshatin dhe biseduan me kryeplakun e tij fshati, duke i treguar gjithë çështjen. Kryeplaku, i cili ishte mençur, dha vendimin që nëse njerëzit nuk ju lejojnë që të falni namazin në xhamin e fshatit, atëherë ju mund të falni në vendin tjetër, pastaj njerëzit vetë do të gjykojnë se me kë duhet të bashkohen. Kështu që sot alhamdulillah në atë fshat kemi xhamin ton dhe aty rregullisht ahmedianët po falin namazin dhe edhe antarët e xhamatit janë shumë të fortë. Shumë njerëz udhëzohen edhe përmes ëndrave dhe hynë në xhamatin ton. Në vende të ndryshme të botës ndodh kjo. Nga India, nga shteti Kerala, një qytet Kanur, aty ishte një ahmedian i ri. Ngjarja e pranimit të tij ishte në xhamat, pra ishte interesante. Ai ishte shumë i shqetësuar dhe misionar sahibi i tha që zgjidhja e problemeve tuaja qëndron në selevatet, kështu që dërgojini sa më shumë selevatet. Jo, këtë gjë i tha jo misionar sahibi, por dikush tjetër.
Edhe kur ai e praktikoi këtë zgjedhje një herë pa në ëndër varin e profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, dhe aty ishte edhe një var tjetër i cili ishte i hapur, dhe profeti sallallahu dhe aty erdhi një njeri i cili i thot që së shpejti ti do të takohesh me profetin Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Këtë ëndër ai ja tregon hoxhës së vet, dhe hoxha i thot se së shpejti ti do të arrish një gradë të lartë shpirtërore. Pas kësaj ëndre, disa ditë pas kësaj ëndre, ai takohet me një ahmedian dhe i thot që në fshat në qytetin tuaj kemi xhamin e xhamatit që quhet Xhamia Nur, ju duhet të shkoni atje, duhet të interesoheni për xhamatin. Kështu që ai shkon atje, fal namazin e xumas dhe njihet me xhamatin, merr literaturën e xhamatit dhe kur bindet ai antarsohet në xhamat. Kështu që ati u bë e qartë që takimi me profetin Muhammed sallallahu alaihi wasallam do të thoshte bashkimi me xhamatin e Mesiut të premtuar, me të shërbëtorit të vërtet të profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Nga Benini misionar sahibi shkruan që misionari ynë lokal Hamdi Gjibril sahibi bën një emision në radion lokale, dhe në një ditë një grua e mori në telefon dhe tha se për mua është e çuditshme e befasuese se pas ka ardhur Mesihu për herë të dytë dhe ne nuk e dim. Ajo tha se unë jam muslimane dhe familja ime është e krishterë, dhe të krishterët e familjes sime në kundërpërgjigjen duke thënë që vetë ju, pra ne muslimanët jemi duke pritur Mesihun, dhe unë nuk kam asnjë përgjigje për t'u dhënë. Kështu që na eftoi Muallim sahibin në fshatin e saj, kështu që kur ahmedianët shkuan atje dhe bën tablik, 227 veta e pranuan xhamatin. Aty ku hoxha ka ndikim, ai i kërcënon ahmedianët, njerëzit që ata të jenë larg ahmediatit, por Zoti i Madhrishëm, pra përpjekjet edhe të hoxhallarëve të tillë i bëri që ato përpjekje të bëheshin në ndihmë të xhamatit. Ka shumë ngjarje të tilla nga Zambia, nga një provincë në veri të Zambias, është një qytet Poro Kosovas. Misionari i qyteti shkruan se vitin e fundit xhamati u themelua atje, dhe aty ata hoxhallarët bën një mbledhje kundër xhamatit dhe ftuan shumë njerëz, ndërta ishte edhe Muhammed Saidi, i cili ka pasur kontakt me xhamatin, mirë po nuk ishte ahmedian. Gjatë takimit, gjatë kësaj mbledhje, hoxhallarët thanë se ne kurse si nuk mund të durojmë për parimin e xhamatit Ahmedia, prandaj kemi vendosur që do t'i ndjekim, do t'i përndjekim ahmedianët kudo që të shkojnë ata, do t'i ngërmojmë dhe do t'i friksojmë që ata të heqin dorë nga xhamati. Nëse ata nuk do të heqin dorë, ne nëse na duhet do t'i vrasim. Edhe pastaj u drejtuan edhe Muhammed Saidit, për cilin e dinin se ai ka pasur hyrje dalje tek ahmedianët, dhe i thanë se ti nuk duhet të kesh asnjë lidhje me ata. Nëse ti do të kesh nuk do t'i ndërpresësh kontaktet, atëherë edhe ty do të bëjmë në të njëjtën gjë. Si rrëdhoi Muhammed Said sahibi kur u kthye në shtëpi, me gjithë familje e pranoi xhamatin dhe tha që ju më kërcënoni dhe unë e pranoj xhamatin. Pas këtij edhe 25 veta të tjerë e pranuan xhamatin. Pra, rezultati i kërcënimeve ka qenë që ata njerëz u forcuan në besim dhe ishin pak ahmedian dhe tashmë janë bërë më shumë. Kështu që Zoti i Madhrishëm vet e përhap njohjen e xhamatit edhe përmes përpjekjeve kundërshtare. Dhe këta njerëz edhe në Algjeri besojnë se pavarësisht nga persekutimet, njëherë do të vi koha kur ahmediati do të jetë i përhapur atje. Gjithashtu edhe në Pakistan. Një tjetër ngjarje, Amir sahibi i Tanzanisë shkruan që në një qytet Nyanga Mara ishte themeluar xhamati, por kishte vetëm 2-3 familje, dhe në vitin 2016 ne kemi organizuar një
mbledhje për tabligh dhe të pranishme u kemi treguar rëndësinë e kalifatit, ata u interesuan, shkuan tek një jo ahmedian i cili kishte saq pra satelit dhe i lutën që të tregonte një herë kanalin MTA. Ai u tregoi kanalin MTA dhe ata e pan kalifin e xhamatit dhe kështu u hap një rrugë e re për hapjen e xhamatit. Këtë vit, pra në vitin 2016, misionar sahibi thot që grupi ynë përsëri shkoi për tabligh dhe gjatë një mbledhje hoxhallarët tentuan të bënin çrregullime dhe ne dinim që ne besonim që programi nuk do të shkonte mirë, por Zoti bëri në atë mënyrë që pas programit disa njerëz e pranuan xhamatin, 38 ishin gjithsej dhe pastaj të gjithë duke i parë ata njerëz u thanë hoxhallarëve atij pra hoxhës kryesore që nëse ti dëshiron të kundërshtosh xhamatin, atëherë dije se ne të gjithë jemi bërë ahmedian. Nëse ty nuk të pëlqen ahmediati, largo nga fshati ynë. Kështu që antarët e rinj të xhamatit, njëri prej tyre dhuroi një truall të vet për xhamin e xhamatit dhe një tjetër tha që nga shtëpinë e kam të madhe, derisa të ndërtohet xhamia, mund të përdorni sallën time për namazin. Kështu që atje për ditë antarët e xhamatit mblidhen dhe falin namaz në shtëpinë e tij. Kështu që ka plot ngjarje të tilla ku për shkak të kundërshtimeve të xhamatit, për shkak të përpjekjeve nga kundërshtarët që njerëzit të largohen nga xhamati, për shkak të lakmisë së krijuar tek njerëzit e caktuar që ata të heqin dorë nga ahmediati, ne shohim rezultatin të kundërt. Ahmediati vazhdimisht po përhapet. Dhe ne duke parë këto ngjarje kujtojmë fjalët e Mesiut të premtuar alayhi salatu wassalam dhe shikojmë se po plotësohen ato. Ai thotë që mbajini mend, Zoti i Madhrishëm vetë do ta bëjë këtë punë. Vetë do të lëshojë flad të përhapjes së këtij xhamati. Mirë po punët e tij bëhen në mënyrë të ngadalt. Kështu që punët e Zotit do të vijojnë të bëhen ngadalshëm. Dietarët në vend që të kundërshtojnë Mesiun e premtuar alayhi salatu wassalam, duhet të dëgjojnë fjalët e Mesiut premtuar alayhi salatu wassalam në të cilat ai thotë: nëse ne nuk do të kishim asnjë argument për vërtetësinë time, e vetmi argument ishte koha, nëse muslimanët do ta shikonin kohën dhe si të çmendur të t'i luteshin Zotit edhe të përpiqeshin për të kërkuar se pse nuk ka ardhur akoma Mesihu, sepse është koha e tij, sepse është koha e thyerjes së kryqit. Thot Mesiu ibn Islam që nëse hoxhallarët, mullat do të kishin parasysh mirësinë e njerëzve, ata kurse si nuk do të bënin atë gjë që bojnë me ne, pra kundërshtim të verbuar. Çfarë kanë fituar duke na kundërshtuar ne? Mesiu ibn Islam thot, çfarë kanë fituar duke na kundërshtuar ne? Ajo që është e vendosur nga Zoti, asgjë nuk mund të pengojë të bëhet. Thot Mesiu ibn Islam, edhe këta kundërshtar janë shërbëtorët tanë, sepse në ndonjë farë mënyre ata e çojnë mesazhin ton në lindje e në prendim. Disa ngjarje ju kam treguar dhe po ashtu edhe ato edhe në Algjeri edhe në Pakistan tregojnë që për shkak të kundërshtimit njerëzit po njohin më shumë xhamatin. Kështu që ne nuk duhet kemi frikë nga kundërshtimet, qofshin ato që bëhen në Algjeri apo në Pakistan ose në ndonjë vend tjetër islamik. Përhapja e xhamatit po bëhet më shumë se sa përpara. Të ashtu quajturit dietar, kundërshtar, le të din atë që thot Mesiu premtuar alayhi salatu wassalam,
dhe le të reflektojnë. Ai thot që mbajni mend, nëse nuk do të më pranoni mua, atëherë kurse si nuk mund të gjeni Mesihun e premtuar. Këshilla ime është që ju të mos hiqni dorë nga takva, nga druajtja ndaj Zotit. Reflektoni në vetmi, lutjuni me dënesa Zotit të Madhërisëm, sepse ai ju dëgjon lutjet. Nëse ju do të bëni lutje të sinqerta, ai do t'ju ndihmojë. Kështu që Zoti bëft që këta njerëz të bëhen të aftë, të kërkojnë ndihmë Zotit të Madhërisëm. Dhe pas namazit do të udhëheq një gjenaze ghaib, e cila është Haji Nuh Swainhain sahibit, i cili ishte ahmedian danez. Pardje ai ndroi jetë, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ai lindi më 28 qershor 1929 në Kopenhagen. Fetarisht ai i vinte nga kisha Lothen, ishte nga indikuar shumë nga një filozof danez, Dennis Reformer Ludwig. Hansen sahibi mbaroi universitetin Technical University në Pestenishin, pastaj shkoi në Malezi për punësim. Në 56 ai pranoi Islamin, edhe pastaj një prej shkaqeve kryesore të pranimit të Islamit që ka qenë bashortja e tij, e cila ishte muslimane. Por pasi e pranoi Islamin, ai vet u bë studiues shumë i madh i Islamit. Në 64-ën ai bashkë me bashorten bëri haxhin e parë, dhe ai thotë që gjatë haxhit të parë ai ju lut Zotit në Qabe që Zoti ta mundsonte edhe një herë të bënte haxhin, në mënyrë që haxhin tjetër të bënte si musliman i devotshëm dhe i përsosur shpirtërisht. Kështu që Zoti ja dëgjoi lutjen dhe pasi u kthye nga haxhi, edhe pastaj bëri edhe shumë umra të tjerë, ai e pranoi edhe ahmediatin. Edhe pastaj përsëri bëri përsëri haxhin edhe shumë umra. Në 65-ën ai pra krijoi kontakt me ahmediatin përmes Sir Zafrullah Khan sahibit, i cili në 68-ën kishte shkuar për vakfe arzi në Danimark. Ai kishte qëndruar për kohë të gjatë me të, edhe pse nuk kishte bërë bejtin akoma, por ishte shumë i ndikuar nga xhamati. Në 69-ën ai udhëton për në Pakistan, qëndron tek Sir Zafrullah Khan sahibi dhe më pas shkon edhe në Rabwa edhe takon kalifin e tretë të xhamatit musliman Ahmedia. Dhe kishte disa pyetje, ende nuk ishte bërë ahmedian siç u thash, kishte disa pyetje. Ato pyetje i bëri më 7 prill në vitin 1969 kalifit të tretë të Mesihut premtuar sallallahu alaihi wasallam, edhe merr përgjigje të kënaqshme, dhe atëherë atë ditë e pranon xhamatin. Pastaj ai u kthye dhe nga Danimarka i dërgoi letër kalifit të tretë duke treguar që ai e pranon xhamatin. Më pas ai vizitoi edhe Kadianin dhe duke qëndruar te varri i Mesihut premtuar sallallahu alaihi wasallam i dërgoi selamin e profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam sipas porosisë profetike. Nga 74 deri në 88-ën ai shërbeu si sekretari i financës së xhamatit të Danimarkës, dhe nga në vitin 1985 kalifi i 4 e bëri atë amirin e xhamatit të Danimarkës. Chaudhry Sir Zafrullah Khan sahibi shkruan rreth tij, pra rreth Freund Hansen sahibit, që bashortja e tij është muslimane nga Malezia, që të dy nuk janë musliman të zakonshëm, por shumë të devotshëm. Sir Zafrullah Khan sahibi tha që unë nuk kam parë ndonjë perëndimor kaq të lidhur me Islamin se sa ky. Ai përktheu Kuranin e shenjtë në gjuhën daneze
dhe dha pastaj shërbime të vyera edhe në ribotimin e tij që u ribotua në vitet 89 e tutje. Nga viti 1986 deri para 2 vitesh, kur ai ka pasur shëndet, çdo vit vinte në gjelsen e Anglisë edhe takonte edhe kalifin e kohës, Hazret Kalifi 4, gjithashtu në një mbledhje të shuras përmendi fjalë të mira për të. Ai ishte edhe kryeredaktor i revistës së xhamatit, gazetës së xhamatit skandinave, Active Islam pra e quajtur. Në vitin 1981 ai u caktua edhe Zaim Ala Ansarullah i Danimarkës. Bashortja e tij nuk ka qenë ahmediane, madje ishte vijon të jetë edhe madje është kundërshtare e xhamatit. Megjithatë ai ka pasur lidhje shumë dashurie me të, pa u ndikuar shërbimet e xhamatit. Ai ishte shumë përpara edhe në kontributet financiare dhe çdo muaj nxirrte më shumë se sa i takonte, pra një shumë të saktuar dhe dërgonte në llogarinë e xhamatit. Për në lidhje me sakrificat e tij financiare, Hazret Kalifi i 4 në një letër tha që sakrifica e Sain Heinzen sahibit janë shembullore. Ai është një kartolin e sakrificave financiare, thot Kalifi 4. Asnjëherë xhamati nuk ka pasur ta kujtonte atë. Zoti bëf që Kalifi 4 thot se Zoti bëf që edhe antarët e tjerë të xhamatit të bëhen kështu, në mënyrë që sekretari i financave të mos ketë asnjë punë tjetër përveç se të mbajtjes shënimeve. Allahu ja ngrit nivelet në xhenet dhe bëft dhe bashortën dhe fëmijët e tij ta pranojnë Islam Ahmediatin dhe të veprojnë sipas Ahmediatit. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.